të dashur të rejikues, mirë se erdët në program. Sot është mbledhur gjukata kushtetu e ka shtyrë diskutimin dhe vendimin për fatin e presidentit të Republikës, kështu që nuk e ta konsiderojmë sot, hë për hë, në këtë moment, një lajmë në pjesën e lartëme të, të editorialitetit. Do të meremi me diqka tjetër, e cila praktikisht për atë që quet populli opozitar në Shqipëri, sa do që tjetë kjo përmasë, duket që ka një rëndësi shumë të madhe. Unë ka fëtuar sot njëri që e një shumë mirë partin demokratike në të gjitha nivellet, me një, një asistencë dhe naturisht me një, si një dëshmi personale, Gjent Strazimir ka ardhë në studio, Gjent përshëndetje. Përshëndetje. Uh, naturisht që nuk fshihet do të që ka, kanë demokratët dy realitete të cilat janë të detyruar të pak të në hë për hë, të bashketojnë me njëra tjetërën duke në një kuptim u përpjekur të azgjesojnë njëra tjetërën. Ky realitet ndijet në nivele të grassroots, pra të partisë teritoriale? Ja. Uh ka më dilema? E them për habi. E është për habi në time, se nuk e kam pritur. edhe unë kam pritur të ketë një qarje, po theme, një ndarje, një sa do në pjesë të voglja. Sa më poshtë zbres në, në bazë, veçanërishë në zona rurale, dhe kjo më ka bërë shumë për shtypje, se normalisht me ndojmë që nuk janë ashtë të kthjellët sa e, banorët e zonave urbane, e, shikoj një vendosëmëri, po them, afer 100% të antarësis, të asaj që kemi në lista, të asaj që kemi larguar nga lista në këto të vite, për shere dhe brëndshme lokale, apo qëndrore për kërësi shere lokale, janë që të gjithë me tesrat vjeta, kanë dalë nga shpia, cilë është dojë që është gjallë, me tesrat e 91-ishtë, 92-ishtë, 93-ishtë, që ka në kishtë 8 vjetë, 9 vjetë pa e parë dhe në partizë demokratike më me sy, kanë dalë dhe kanë dhirë të nevojshme të thonë fjallën e tyre në mënyrë kretësisht demokratike, si që keni parë transparente. Si që koni ju sot, duke e par nga largë, ose nga afer, me informacionet që keni, ose me atë që ju thuet, ndoshta nga, nga kampi tjetë, se kam një përshtypi që në këto dy kampe të cilat luftojnë për këtë egon e madhe, për të pasur dominimin, them se dyshoj, nuk duhet ketë një situat prej luftet vëtot, ose prej uh, uh, grumbullime trupash në kufi, do më dhe në pëdëja e, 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 e bashës me pëdën e madhe, Nuk ka komunikime aty brënda për brënda, fare? Nuk kam padhur komunikim, nuk kemi padhur komunikim, sepse është shumë e vërtetë, nuk është term gazetaresk, as artistik, kur themi janë blinduar, janë blinduar, fjalë për fjalë, gërëm për gërë, blinduar. Nuk dalë... Janë bëllur, jan bëllur jan izol është izolacioni, iz izolimi plot? Izolimi plotë, dhe ju e keni parë, dhe më thonë, ka më shumë policë që i eruen, kur del të takojë demokratët, a, lideri i opozitës, se sa ka pjesmarës në salë. Pastaj, vetë demokratët për jetë për shkak të rejtëve sociale, e keni parë vetë që kanë denoncuar, kjo është patronarëgjist, kjo është patronarëgjist, kjo është i ati kujetarit pësës, kjo është djali kujetarit pësës, e tjere tjere. Kështu që është e pamundur të komunikosh, dhe kanë përgjime dhe nuk duan të komunikojnë, kanë frikt të komunikojnë. Shko, luftrat sot genti bëhen në rrjetet online, luftrat bëhen në, në, në rethin e mardënive publike, pra janë njërës të mënqur të cilët i kryojnë narrativat të caktuara, pse marun një ndjesi, ndoshtat gabuar, që komisioni i ri themelimit duket sikur është një përbërje e individisht të veçantë, Ata dalin në ekrane relativisht rral, jo do mështë shmërisht ditë vërdi si që duhet dilin për të përcjel mesaje, për të komunikuar me të tyret, ose për të punuar si një trup i vetëm. Këti ndjesin që aty brënda ka lojtar të shkëllqyër, për jo ekip? është një ekip shumë e mirë. Është, është një ekip shumë e mirë i përbërë nga individualitete uh, m, profesionist të fushave të ndryshme dhe mbi të gjitha me zemrën e pastër, ndoshta jo të gjithë me të gjitha në eksperiencë politike, jo, jo të gjithë ndoshta me njohuritë për strukturën e Partisë Demokratike, që është në fakt një organ i gjallë, është një organizëm i gjallë, unë unë të tillë ndjej, por uh, janë uh, pa dilema në atë që është beteja e sotme edhe e Partisë Demokratike, jo thjesht e demokratëve, por është betejëja e shoqërisë shqiptare opozit dhe opozitarizëm. Ky është vendi, ky është momenti, partia demokratike është vendi i duhur. Uh, nuk kemi kohë fizike, të jemi në për televizionë, unë normalisht në këto orë në byllë takimet, po themi në fshatrat e kavajës apo të rogozhinës, unë nuk mund të jemi. Dhe gje i shkak rastin të, të kthej përgjit disa prej kolegëve të uaj që refuzimet e mija të herë pasërshme i kujtojnë si një mos preferencë, për ta po është të pamundur, nuk kemi kohë fizike. Okej, okay, ne, ne do durojmë, plus pasaj ne u nga i tjetër uh, nocion, Ma varë ma varë, unë bëjtë të të rëntime si gazetar, përten, <laughs> si Dhe përëtëm, si do që të jetë formulimi një frazës. Ja. Uh, gjashtë, gjashta? Dhe përëtëm, data 6 mars, Data gjashtë marsë, shtëpia, shtëpia, se tingëlon për hirtët vërtetës, për mua është një zjedhje shumë interesante. Dhe përëtëm, në gjithë të luftë madhe për jetë a vdekje, politike flasë, brënda lojtë, brënda partijës demokratike. Atere, ku nuk pritet të gjëndet një me mënyrë shpëtuse përfaqësimi, kryohet shtëpia e liris, liris e qita është superstruktur, ombrel, koalicioni that, e, qarë do realizohi? është Shtëpia e liris është thirje. është thirje që buron nga shpirti i pasri qdo një një që këtë vënda do të vazhdoj të jeti lirë të paktën të në të qeverin, të vazhdoj të jetë opozit, krenarisht dhe i paprekur nga nësë kush. Partia Demokratike është forca më ma e madhe për mendimin tim sot në vënd, jo thjesht në opozit, por nuk mund të përfshit gjithë opozitën. Në në logo në partijës demokratike ka sa duash persona që tradita familjare, apo ideologjia me cilën janë bruetur, apo nuk e di, historirat të 31 viteve që nuk është domosdoshmërisht e të ndjenë vetën tek logoja e partijës demokratike ata duhet sigurisht përfajsuar. Unë mendoj që është një rast i mirë për t'iftuar dhe ata duke uh, më njanuar loko në partijisë demokratike duke thënë nuk bëhet fjalë për gjasht bashki, nuk bëhet fjalë për të marrë pushtet njëra pjesë apo tjetëra pjesë e politikës shqiptare, ngrionin këm dhe dilit e tregoni që këky vënd në këtë vënd nuk do të vdes opozita, do të ketë opozitarizm. Do me thënë, në qëpse do mund t'a themi kështu, Data 6 mars, më shumë se sa për të kuptuar se qëfar forme merë pushteti opozitar i përkëtyrë në pozicion e bashkije, është më shumë një referendum i mathë popullor për të thënë që në mënyrë të dalushme që ne në këtë jemi vënd këtu, ka op opozitarizë. Që ne jemi këtu dhe nuk e duham qeverinë dhe ka shumë të tjilë. Unë mendoj që do të është thirja e dur, për fatë keqës vetëm në gjasht bashki, mund të kishtë e qenë dhe në më shumë, për mendoj së shumë jaftushem, janë, edhe fati e soli që janë dhe zona më shumë rurale se sa urbane, ashtu si kurse janë bashkit në dha, për bashkit vogla. Unë jam shumë i bindur që qytetarë do të i përgjigjen thirjes. Shiko, Fa dushim që qëlimi i grupi të rithemelimit, ose të, i, i atyre që po konceptojnë këtë televizijë për t'ja ndryshuar formën që ta bëjnë me efektive, që ta kthejnë të këtë partia territoriale e tira tjera, kanë këtë gjahallim mbikok, sepse i flasin demokratëve, pra njerëzve të djatë, o të qëndrës të djatë të këti vëndi. Pse kam një frikë? që ndërkohë që po merreni me një ngjarje shumë të madhe për të pastruar ujërat brenda partisë tuaj, është një karma se PD-ja ka pas momentet kija që juve ju është thën, keni kujdes nga sektarizmi, keni kujdes nga izolacionizmi, keni kujdes që s'po zbatonin statutin, keni kujdes që s'zbati e rrotullonin gjithçka ke lideri, në atë kohë kishin një lloj moskokçarie në konkurancë dhe i është thën të tjerëve ju s'merrni vesh nga politika. Pra, kjo ballafaqi është shumë i fortë sot, Gent, por po gris. Kush do të flas nga ju? Pikërisht Uh, pra nda ju thash, dërta një po flisja me Green, demokratët e kanë darë mundin. Uh, Je i bindur për këtë? Jam i bindur Je për këtë. Je pjiloj garancije? Në mënyrë më absolutë. Tuk e, e patu parasu që aty ke prej 30 e të ca vjetë? Jam gjdo ditë dhe gjdo natë me ta edhe sot Dhe thash pjekuria e tyre është emocionuse. Më duke si po jetoj jetën e një tjetëri, unë e një mirë partijin demokratike, uh, nuk kemi qënë të disiplinuar dhe të përgjeshëm si demokratë, nuk kemi qënë Ne imi një grupë njërëzish kapriqozë uh, që, që uh, si më thonë, dherë në të shmonduri me ndojmë të hecim për para. Këtë rrath kanë shprejo përveç kësaj edhe një përgjejt shmëri me të vërtet e emocionuse dhe patriotizm. E konsiderojnë dhe akt patriotik që sot të uh, aty ku jemi të mbledhur të gjithë në tek partia demokratike. Nuk janë vetëm këta janë dhe shumë tjerë. Uh, ajo që thatë uh, është ciklike në gjdo forcë politike, në gjdo kompani të madhe, në gjdo struktur të madhe, sektarizmi, problemet gërvërët, rruga më e shkurte për të gjithur një zgjidhje, pavarëshisë se statutë dhe shkurte rruga më, më gjithë është pashmangshme, është ciklike, e rëndësishme është se si i përgjigjesh. Dhe unë besoj që në 31 një vjetë partijet demokratike pak të pakëtëm përpjekjen për të ju përgjigjur e ka patur. Jo gjithmonë të sukseshme, jo gjithmonë shumë të sukseshme, por përpjekja ka qenë gjithmonë aty. Jemi njërës të lirë kapricos dhe në të Shiko, pse po të regoni një loj kujdesi të gjithë bashk në për intervista, edhe zoti Berisharë në fundit ke peka, unë mundua të të regoni një loj kujdesi për të mos të reguar një entuziasm shumë të math të pritë shmëris së e, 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 primareve, duke dhe një ide që ato të tjenë shumë të mirë, të bëjë shumë mirë partizë, dhe në fakt në gjari e rëzakoshën në Shqipëri e Shqipëri e Shqipëri e Shqipëri e Shqipëri e Shqipëri Dërri të realizohen, S si pas, qëfar ju shqetësoni u gjatë rrugës? ishte gare, ishte gare vërtet, dhe në shdo gare vërtet... Ka një pjesë të pakontrolushme? Uh, ka emociona. Oh, okej. Okay edhe konklava Vatikanit që mblidhen kardinalet, njerës të shenë të jenit bindur që a dy brënda mbyllën uh, me, me dryqit, mos si shokë njëri se palet shëndodhë dhe atje, dhe më thënë, uh, vota e fshet është vota e fshet, është luftë, është një lej beteje e për pushtet, për, për, për një arritje është në fund fundit karierë. Këshu që uh, ne jemi një grumbullim vullnetar njerës me të njëtë atë bindje politike, tek një parti politike që sigurisht kanë ambicet e tyre, kanë nevojt e tyre për karierë, uh, kanë projekte dhe tyre. Këtu sigurisht që do të duhet kishtë edhe fërkime. Pra ndajtë që Uh, unë e prisja një ditë me fërkime uh, ditën e del, nuk ka qenë një ditë me fërkime, ka qenë me të vërtet një manifestim për gjithëshmërije dhe patriotizmi. Ishin kandidatë që ishin uh, me të vërtet në garë, kanë punuar fort uh, me vite për të marrë kandidimin, se nuk është një gjë që uh, të shkonë mënë nga sotë nëjë, se të bëjmë kretarë bashkije, uh, kanë punuar në mënyrë të mrekullushme me disiplinë, si që nuk ka ndodhur kur të këtë demokratët. Se në ndonë te... të realizuar kjo? Ka që kjo një palafakim, ndoshta një palafakim me vetë tragedin, me zhduke, se me të mëndë? Ka, dhe ka dhe më... që hali që po vuajnë demokratët, si opozitar, jo thjesht, si partijak, se si partijak, unë në thash përmendimin tim është e zgjidhur, e kanë dhënë tashmë me 11 mëdhjet me pjesmarin drejtusit e strukturave në kuvent, me 18 të me atë masivizim që morën pjesë në referendum dhe në këto 6 bashki pëstaj, për sëri e, e dhënë të njëtën disa për të tërre te kaluan edhe pjesmarin e referendum, interesi është shumë i matë. Shqo që jam i bindur që ka ndodhur një, ka ndodhur një, jo është dojë keqë vjen për keqë, kur i thonë, ka ndodhur një, një, një përputhje rëthanash kozmike, dë thoja, që kanë, kanë vendosur përgjishmërin politike dhe nevojën patriotike për të pasur një opozitarizëm dhe për të ruetur lirin e se cilit prej nesh, e cila po materializohet uh, në, në këto eventet partijës demokratike. Ma mirë se të këtë partijë e demokratike s'kish këndohë të tjetër. Dy kundështarët tuaj janë, dy këndështarët e momentit, ju e keni përcaktuar, zotin Basha, si një kundështar i partijës të madhe territoriale, e keni konsideruar atë sa po si një, një, një drejtus të izoluar të një pjeset e stablishmentit lidhur me bisa deputete, tjera tjera, me ndërtesën gjithashtu, por kundështari më i rëndësishëm, i partiz demokratike, si do që të quet ajo, si do që ta ketë logon ajo, dhe qëfar do që të ndodhi me të, është kryeministri. Si dhe kryeministrat janë, kreministrat në Shqipëri janë armiq bëhen dashur pa dashur në kalimin e kohës armiq të vetë vetës dhe armiq të disa standardeve edhe të naturisht të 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 ndërë të ndërkalur ndër, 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 ndër dhe kësha thënë në disa qërthuj interesash shumë shumë po, të fëqishëm. Po, që e vërtet. Qëfar bërë Po të shohësh me vëmëndje, kote të fundit, zoti Rama ka gjetur një, kështë gjetur më në fund, se të tëri moment se kështë gjetur dhëtë, po pasaj ka ndë nga fundi, kështë gjetur këtë qasje e tipit për shumë për të përhapur të këtë vetët, po dhe të këtë tjerët shpreson a kjo historia që a e përqenë fëlltoren, pra një kuptim e ka bërë aleancën me Berishën, që është pa një nuk diversion, nuk diskutojnë, kjo dalohet, po kuptojnë, a e kuptojnë, a përse Në 31 vjetë politik, uh, uh, sigurisht pushteti ka bërë diversion të kopozita. Dhe këtu nuk përja shtoja së partijin demokratike kërë ka qenë qënë pushtet, kemi pasur dhe ne ato momente tona, kërë me gjysëm humor, gjysëm, uh, po themi, si për të qefi politike, i lojës politike. Qefi i lojës politike, dhe është e këndshme në momente të saktuara. Me rëndësishme është mos këthejt në dramatike, të, të mos këthejt në, në gaz lotë dhe ndërhyrje brënda dodi me datën 8 janar. Në fund, fundit që farë ndodhë. Uh, me kë është Edi Rama. Edi Rama është me ato që shkojtë të ambronte me gaz për mendimin tim në mënyrë krecisht të padrejt dhe të, të padenjë. A mund t'i thoshtë e jo, një pjesë e mirë e miqë vetëmi jurist apo polic, sepse ju e dinu nuk kam pasur dhe një eksperiencë ti me kam shërbyrë dhe, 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 dhe si dretus politik, miqë si në brëndshme, dhe thonën që kjo ishte e pamundur. Turpi mbetet sigurisht dhe këtu mund të justifikoj edhe policinë dhe gjithë kënd tjetër, nuk mund të ne gjizhoj një telefonat, po më rezikohet jetë nga kush nga partia ime, antarët e partistime që duan të futë godinë dhe unë nuk i lë. Por këtu ka një gjë që e ndanë shapin nga sheqeri dhe e kalon Edi Ramon bashkëpunim së bashku me Edi Ramon e këthen, këthen lullëzim bashkë në një appendix të pushtetit. E, ka të njëtat metoda si e Thot flet për bashkim dhe bëm përjashtime. jashtime. Flet për hapje dhe blindon selin. linë. Flet për betej pak kompromis me regjimin dhe mërën telefon e, regjimin dhe thot sile pak policin sepse bashkë luftetarët e mi kundërteje po vinë dhe duan thjesht futën se linë e tyre. Shqo që unë mendoj që tashma... E, jam i bindur, dje po shikoja, në mënyrë të përshëritës, se fillimisht nuk doja të besoja syve, po ishte hera e dytë që ndodhe. Deklaratat e jetë Endri Fugës, me Salino Ngrata, me tjerë e tjerë e tjerë me radhë, janë identike si deklaratat e partijës demokratike. Unë jam i bindur që i shkrua në njëta dorë, arsyen sepse nuk arrita kup... kuptoj. Kam pyte në fundit për ty, Gendë. Uh... Ne presim gjari shumë interesante, nga pikpamja historike ti këtë drejtë, jetojmë ko interesante, si në, si në partinë demokratike, a shumë partinë socialiste, partit e tjera, e kështu më radhë. Pyte e ime, për ty është kjo, pëse të gjenjej, kam një përshtype që duhet një loj garancije për të tutë në këtë rast. Keni bërë një loj plani të detajuar të cilin e dini ju dhe që ju jep një lloj, pra keni bërë apo s'keni bërë, keni shkruar apo nuk keni shkruar, jeni takuar për, për, për të për të për të përcaktuar si në shah disa lëvizje, ai bën u bëj, ai bën u bëj të të para të paracaktuara. Pra jeni të përgatitur seriozisht për këtë betejë të madhe apo po ja lini rastit? Jo, në mënyrë më, më absolute jo. Sigurisht që betejë është komplekse, është betejë politike. Ka një komponent shumë të rëndësishëm juridiko-administrativ, që e kemi dërguar në gjykatë dhe që për, pushteti po refuzon të kryoj të lejoj gjukatën, të kryoj detyrën. Se një nga x-et e pa kontrolluar është pikërisht sjellja e gjukatës. Nuk e bëjnë dot. Okay. Nuk e bëjnë dot. Shiko, ka një gjë, ju thash është betej për opozitarizëm. Në vitin 90 ju a them sa herë këtyre bashkëpunëtorëve të mi dhe sa më, sa shumë shkoj poshtë, po të kishim qenë brenda ligjit, nuk do të kishim themeluar Partinë Demokratike. Nuk e lejonte ligji. Kështu që ne jemi ata që e raportin midis ligjit dhe së drejtës, ne kemi zgjedhur gjithmonë të drejtën sepse jemi njerëz lirë. Falem dhe rëqerë dhe studio. Falem dhe edhi. Të fala njerëzve nga Rogozhina dhe Kavaj. E falem derit.